Unë kam bërë disa beteja në Durrës për velierën, që jemi përplasur. Ti ke bërë disa emisione për atë, të falenderoj që më ke ftuar dhe atëherë bashkë me profesor Sazan Gurin e me disa avokatër të tjerë. Ne arritëm që të shkonim gjykat dhe ta fitonim këtë çështje, pavarësisht se veliera e betonit u ndërtua aty. Unë personalisht do isha për qasjen dhe po ta them nga kjo studio, në rast se do jem parlament, një nga iniciativat që do ndërmarr është konsultimi me ekspertët më të mirë ligjor që ajo veliera aty profesor mos tjetë më, sepse ajo e ka beternizuar historinë dhe arkeologjinë e Durrësit. Turistët nuk vinë aty për velierën e betonit, $6 milion, por vinë për arkeologjinë. Dhe unë do marr Neritan Cekën, Apollon Baçën, Aleksandër Meksin dhe njerëzit më nxehtë arkeologjistë që të vinë gërmojnë aty me spatula, jo me matrapik. Kjo është gjëja e parë që duhet bëhet në Durrës. Pastaj beteja ime tjetër për Durrësin ka qenë për portin e Durrësit. Unë gjykoj që porti është grabitur, ne kemi përplasur me Alabar për këtë çështje. Alabar na ftoi neve për i çaj dhe për i kafe për të ma sqaruar konkretisht. Por unë gjykoj që ajo është një vepër e cila mund të bëhet diku tjetër, po jo në atë vend që ja mori pronët të dursakëve. Edhe tek amfiteatri i Durrësit ka qenë një gjë tjetër, diku te 700 njerëz janë marrë shtëpitë me një vlerë tregu, domethënë qesharake fare.